edhe pse kanë kaluar 15 vite nga shpallja e pavarsisë Kosova, ende nuk po gjen qetesi nga sulmet serbe. Tensionet janë rritur në Kosovë, pas përleshjeve të dhunshme, pas zgjedhjeve të diskutueshme lokale në maj. Bisedimet politike të ndërmjetësuara nga Bashkimi Europian, të dizajnuara për të stabilizuar situatën, kanë ngecur. Kosova shpalli pavarsinë në vitin 2008, por Serbia, së bashku me aleatët kryesor të Beogradit, Kinën dhe Rusinë, nuk e njohin atë. Shumë serb e konsiderojnë atë vendlindjen e kombit të tyre. Por nga 1.8 milion njerëz që jetojnë në Kosovë, 92 janë shqiptar etnik dhe vetëm 6 janë serb etnik. Të shtënat e së dielës ndodhen rreth orës 3 të mëngjesit, pasi policia tha se ata arritën në Banjska, afër kufirit me Serbinë, ku ishte raportuar një bllokadë. Oficerët u sulmuan nga disa pozicione të ndryshme me një arsenal armësh zjarri, duke përfshirë granata dore, thanë ata në një deklaratë. Ne mund të shohim njerëz të armatosur me uniforma, ata po qëllojnë mbi ne dhe ne po qëllojmë, tha zyrtari i policisë së Kosovës Veton Elshan për agjencinë e lajmeve përmes telefonit nga Banjska. Ju lutem bëni subscribe kanalin dhe klikoni mbi ikonën e zilës që t'ju njoftojmë për çdo video që ne postojmë. Konflikti Kosovë-Serbi është shumë i hershëm nisë në kohën e perandorisë osmane. Lufta kundër perandorisë bizantine. Në shekullin e 14 të, osmanët filluan të zgjeroheshin në Ballkan dhe pushtuan territore të ndryshme, përfshirë edhe pjesën e sotme të Kosovës. Në vitin 1389, në fushën e Kosovës, ndodhi një betejë e rëndësishme midis ushtrisë osmane dhe atë serbe. Një pjesë e madhe e ushtrisë serbe u përfshi në këtë betejë dhe rezultati ishte i pasigurt, por osmanët e quajtën një fitore. Ky moment ka njohur një ndërpretje në përhapjen e sundimit osman në rajon. Përfshirja në perandorinë osmane, gjatë shekullit të 15 të, shumë pjesë të Kosovës u pushtuan nga perandoria osmane, duke bërë këtë territor një pjesë të dominuar nga osmanët. Gjatë kësaj periudhe, popullsia e Kosovës u konvertua në islam gradualisht dhe u përfshin në administratën osmane. Revolta dhe konflikte vendore. Në shekullin e 17 të, ka pasur një varg revoltash dhe konfliktesh vendore kundër sundimit osman në Kosovë, duke përfshirë edhe revoltën e Gjergj Kastriotit, njohur ndryshe si Skënderbeu. Këto konflikte shpërthyen për shkak të pasigurisë dhe padrejtësive të ndryshme që shoqëronin sundimin osman. Traktati i Pasarovës, 1718, pas luftës së Austro-Turke të shekullit të 18 të, një pjesë e Kosovës u pushtua nga Austrit, ndërsa pjesa tjetër vazhdoi të ishte nën sundimin osman. Kjo periudhë shënonte ndryshime të mëdha në hartën politike të Kosovës. Lufta për pavarësinë. Në shekullin e 19 të, lëvizja për pavarësinë u përhap në Ballkan, duke përfshirë edhe Kosovën. Shpërthimi i luftës së pavarësisë së Shqipërisë në vitin 1912 ndihmoi në largimin e pushtuesve osman nga Kosova dhe shpalljen e pavarësisë së saj. Lufta e dytë botërore, 1941-1945, në këtë periudhë, Kosova u pushtua nga Gjermania naziste dhe u përfshin në një administratë të veçanë. Pas luftës së dytë botërore, Kosova u integrua në Federatën Jugoslave, një shtet të dominuar nga Serbia nën udhëheqjen e Josip Broz Titos. Tensionet dhe konfliktet në vitet 1980. Në vitet 1980, tensionet midis komuniteteve shqiptare dhe serbe në Kosovë kulmuan me protestat dhe shpërthimet e dhunës. Për shkak të këtyre tensioneve, regjimi i Titos ndërmori disa masa të forta kundër shqiptarëve të Kosovës. Kriza e vitit 1989, në vitin 1989, presidenti serb Slobodan Milojevic fuqizoi autonomia e Kosovës dhe vendosi kontroll të drejtpërdrejt serb në provincë. Kjo masa shkaktoi zënkat dhe tensionet e mëtejshme midis komuniteteve shqiptare dhe serbe. Lufta e Kosovës, 1998-1999, kjo periudhë shënoi kulmin e konfliktit midis forcave serbe dhe ushtrisë qlirimtare të Kosovës, USAK, një grup rebel shqiptar. Lufta e Kosovës përfundoi me intervenimin e NATO-s në vitin 1999 dhe dëbimin e forcave serbe nga Kosova. Lufta e Kosovës, e njohur gjithashtu si Lufta e Kosovës 1998-1999 ose Konflikti i Kosovës, ishte një konflikt i dhunshëm që ndodhi në provincën e Kosovës të Serbisë nga prill 1998 deri në qershor 1999. Ky konflikt përfshiu një konfrontim midis forcave serbe dhe ushtrisë qlirimtare të Kosovës, një grupi armatosur i përbërë nga shqiptarët e Kosovës që kërkonin pavarësi nga Serbia. Këtu janë disa ngjarje dhe elemente kryesore të luftës së Kosovës.
eskalimi I tensioneve. Në fillim të viteve 1990, pas vrasjes së autonomisë së Kosovës nga regjimi serb I Slobodan Miloševićit, tensionet midis komunitetit shqiptar dhe serb në Kosovë filluan të eskalonin. Diskriminimi dhe dhuna ndaj shqiptarve të Kosovës shtyu disa nga ata të formonin uçkën dhe të nisen një luftë për pavarësi. Luftëgujtarët e huaj dhe diplomacia ndërkombëtare. Konflikti mori një dimension më të madh kur NATO fillimisht filloi operacionin e saj ajror të quajtur Operacioni Allied Force më 24 mars 1999, në përgjigje të dhunës serbe kundër civilëve në Kosovë. Këtë operacion e ndihmuan dhe e mbështetën forcat e ushtrisë klirimtare të Kosovës, eksodusi I refugjatëve dhe kriza humanitare. Lufta shkaktoi një krizë humanitare të rëndë në rajon, me qindra mijëra civil shqiptar të Kosovës që u detyruan të largoheshin për shkak të dhunës serbe dhe bombardimeve të NATO-s. Kjo situatë dërgoi një numër të madh refugjatësh drejt vendeve të tjera. Përfundimi I luftës, pas bombardimeve të intensifikuara të NATO-s dhe presionit ndërkombëtar, regjimi serb u detyrua të tërhiqej nga Kosova në qershor 1999. Trupat e KFOR-it, Forca e Sigurisë së Kosovës dhe UNMIK-u, misioni I administratës ndërkombëtare të Kosovës, u vendosën në Kosovë për të siguruar qetësinë dhe për të ndihmuar në ndërtimin e një sistemi të ri të pavarur të qeverisjes për Kosovën. Pasojat dhe pavarësia, pas përfundimit të luftës së Kosovës, Kosova qëndroi nën administratën ndërkombëtare deri në vitin 2008, kur shpalli pavarësinë nga Serbia. Megjithatë, kjo deklaratë e pavarësisë nuk është njohur plotësisht nga komunitetin ndërkombëtar dhe është një çështje e diskutuar në diplomacinë ndërkombëtare. Lufta e Kosovës solli pasoja të rënda, duke përfshirë humbjen e jetëve të shumë civilëve dhe shkatërimin e pasurive materiale. Ky konflikt ndryshoi mënyrën se si Kosova u shpall pavarësinë dhe u përcaktuan marrëdhëniet me Serbinë dhe komunitetin ndërkombëtar. Shpallja e pavarësisë së Kosovës ndodhi më 17 shkurt të vitit 2008, kur Kuvendi I Kosovës miratoi një akt të njohur si Deklarata e Pavarësisë së Kosovës. Ky akt shpalli pavarësinë e Kosovës nga Serbia pas një periudhe të gjatë të administratës ndërkombëtare nën kombeve të bashkuara, UNMIK dhe nën kontrollin e NATO-s. Përpara shpalljes së pavarësisë, Kosova ishte një provincë e Serbisë që përfshinte një shumicë shqiptare dhe një minoritet serb. Pas luftës së Kosovës në vitin 1999 dhe ndërhyrjes së NATO-s, Kosova u vendos nën administratën ndërkombëtare dhe u largua nga kontrolli serb. Shpallja e pavarësisë së Kosovës u bë pas një periudhe të konsultimeve të ndryshme me komunitetin ndërkombëtar dhe me pjesën më të madhe të vendeve të njohura. Shumë vende dhe organizata ndërkombëtare e mbështetën shpalljen e pavarësisë së Kosovës, ndërsa disa vende, përfshirë Serbinë dhe disa vende tjera, nuk e njohën atë. Deklarata e pavarësisë së Kosovës u hartua nga autoritetet kosovare dhe u miratua nga Kuvendi I Kosovës. Ky dokument shpalli pavarësinë e Kosovës dhe afirmonte vlerat demokratike dhe të drejtat e njeriu. Shpallja e pavarësisë së Kosovës shkaktoi reagime të ndryshme ndërkombëtare. Shumë vende të perëndimit e njohën Kosovën si shtet të pavarur, ndërsa disa vende, përfshirë Serbinë dhe disa vende të tjera, nuk e njohën atë. Këtë çështje ende e shoqërojnë debate dhe tensione ndërkombëtare. Pas shpalljes së pavarësisë, Kosova mbeti në ndikimin e komunitetit ndërkombëtar dhe misioneve të ndryshme ndërkombëtare si KFOR dhe EULEC që ndihmuan në ruajtjen e qetësisë dhe zhvillimin e institucioneve të reja të pavarura. Shpallja e pavarësisë së Kosovës është një çështje e diskutuar në politikën ndërkombëtare dhe ka shkaktuar tensione midis Kosovës dhe Serbisë, të cilat kanë pasur shumë sfida në normalizimin e marrëdhënieve të tyre. Kosova është njohur nga shumica e vendeve të Bashkimit Evropian dhe shumë vende të tjera, por ende nuk është anëtarja e OKB-s për shkak të opozitës së disa vendeve, kryesisht të mbështetësve të Serbisë.